Historia na ka treguar që çdo herë kur ka kriza, kur ka sipamje, domethënë nuk janë që i ndihmojnë sektorit privat në kuptimin e ardhjes së investitorëve të huaj. Dhe kjo nuk është pasqyrë e mirë për shtetin. Na duhet të mundu sa më shumë që me tregu historinë e suksesit. Dhe vetëm duke tregu historinë e suksesit, atë kena mundësi të motivojmë investitorët e huaj, dihet që çdo investitor që vjen në Kosovë për të investuar, po jo vetëm në Kosovë, po edhe në vende të tjera, së pari e shikon sigurinë juridike, sigurinë politike, sigurinë ekonomike dhe sundimin e ligjit. Domethënë janë gjitha këto elemente që një investitor i ka parasysh para se me shku me investu dikon. Kështu që këto pamje, patyshim që nuk janë pamje të mira, s'kish më dashmi pa, nuk janë pamje që në bëmë me vullnetin tonë, mirë po ne duhet më mundu sa ma shumë me lobue që të kemë sa ma shumë investitor dhe t'ju tregojmë, sidomos brendet njora, sa to janë edhe pjari maj mirë për investimet e huja në Kosovë, që në Kosovë ka një stabilitet dhe ka një ambient të bërit biznis. Po, guxim ishdash me pasë, duhet kemë, na jemi një shtetë i ri, një shtetë i maj ri në Evropë, që ose mundëm më shprej kështu ma drejtë. Jemi një shtetë që kemi një legislacion shumë të mirë, për arsye se kemi adaptu këtë legislacionin e BE-s, kemi një infrastruktur shumë të mirë rrugore, kemi nivelin më të ulët të tatimeve në rajon, kështu që ka shumë elemente të mira. Mirë po çka duhet, ne duhet të punojmë ende më shumë, domethënë nuk duhet të rrim në cilëm në një vend, do të kënaqshëm me këto që i kemi, këto elemente të mira që i ndihmojnë ardhjes së investimeve tuaja, por duhet të punojmë hala më shumë, domethënë që ta bëjmë një ambient edhe më të mirë të bërit biznes. Vendet e rajonit çdo ditë punojnë, kështu që përveç vendet e rajonit edhe vendet e bashkimit evropian bili punojnë çdo ditë që me bëjnë një ambient sa më atraktiv për investimet e huaja në vendet e tyre, kështu që edhe ne duhet t'i marrim masat e njëjta dhe të avancojmë tutje që të kemë sa më shumë, domethënë masa, në kuptim që e lehtësojnë të bërit biznes në Kosovë. Në çështë si ju referohemi dhënave që vijnë prej Agjencionit Statistikave të Kosovës dhe Bankës Botërore, ne shohim që kemi investime, por shumica absolute e këtyre investimeve shkojnë në paligjshmëri, që me automatizëm neve na çon te ajo që është diaspora jonë. Ne jemi duke, si them, duke vujtur me pas investime të brendeve, kompanive prodhuese që janë të njohura botërisht. Jo vetëm në rajon, jo vetëm në Evropë, por që janë të njohura në botë. Domethënë ne kemi nevojë për asnjë lloj investime kualitative. Domethënë që me një investim që bëhet në Kosovë e punëson me mira punëtor dhe fillon me eksportu që ta ndryshon edhe bilancin tregtar të madh, se ne dihet që kemi deficit sa i përket importit dhe eksportit, ma shumë importojmë se sa eksportojmë. Për këtë arsye, kërkesa jonë që tonë ka qenë që ne kemi një strategji shumë qartë nga institucionet e vendit, se cilët janë sektorët më profitabil për të investu në Kosovë. Edhe të koncentrohemi të gjithë, edhe sektori privat, edhe sektori publik, po edhe shoqëria civile, dhe më tonë që të lobojmë për me ardhë investitor në ato sektore që janë me prioritet dhe që janë, që i sjellin të mira vendit tonë.